avash-avash edhe kjo. Pra zjerja do të bëhet shumë mirë i mishit, ha? Po. Shikojm që mishit do jetë i zbutur në momentin që ne... Që ne... Po, pa tjetër. Duket, duket. Pra e kemi edhur qepën mishit, kemi edhur karotën, kemi edhur specishin, po. Kemi shtuar pasaj mishin, edhe erza kemi edhur këtu, Po hodhëm... Vetëm piper zi. Piper një zi hodhëm edhe ato farët e specit që janë shumë pikante. Edhe farët e specit që janë pikante. Po. Po. Dhe kemi shtuar pasaj, basi ka avulluar mishi me gjithë të perime, shtuam birën. Kemi shtuar birën. Dhe kemi lënë të... Pasi avulluar birën, shtuam salcën e kujtë domatës. Me vajulliri kemi gatuar? Po, me vajulliri, sigurisht. Po, sigurisht me vajulliri. Gatuar me vajulliri. Bukur. Sigurisht. Atëherë, ndërkohë që e tham edhe një tjetër, po ndoshta mund të ketë ndonjë që ka ardhur tani në Report TV, në emisionin tonë, në rubrikën e kuzhinës, dhe jemi duke gatuar me Adin, Serendiviz, zëvend shefi i këtij restoranti, me këto receta të mrekullueshme. Ndërkohë që mishi po zien, do ta shikojmë se akoma s'ka përfunduar receta, pasi kemi dhe mishtesë tjetër për të bërë. Kemi përgatitur një qofte për të bërë një qofte në burgerit. Është e thjeshtë, vetëm mishi me pak krip, me pak erza, piper, po patjetër. Qofte është pikante? Jo, nuk është pikante. Nuk është. Nuk është pikante. Po mund të bëhet, për shkakun. Mund ta bëjmë pikante, qofte një klient e kërkon. Sigurisht nuk ka asgjë fare, jemi të gatshëm ta bëjmë pikante. Mirë. Nuk është problem. Shumë bukur. Dhe i kemi bënë në zgar pa yndyrë fare. Është në zgar pa yndyrë. Është vetëm yndyra e mishit? Po, vetëm yndyra e mishit, po sigurisht. Shumë mirë, si duhet jetë zgara ku vendosim qoftën? Duhet jetë nxehtë. Duhet jetë nxehtë, po, që të izolohet. Po. Shumë mirë këtë thënë atë. Izolohet dhe nuk kemi frikë që do na ngjisë apo jo, sepse ka vetë mishi yndyrën. Yndyrën e vet. Yndyrën e vet, shumë mirë. Kemi gatuar pjata nga më të ndryshme këtu në Serendiviz, edhe do vazhdojmë të gatuar. Sigurisht. Do vazhdojmë të gatuar. Sigurisht. Shikoj mishi po zbutet, këto edhe shumë pak. Dhe pasaj do të bëjmë procesin tjetër. Procesin tjetër që është? Për ta plotësuar si duhet. Mirë. Nërkohë që edhe burgeri po pishet. Po pishet, po. Kemi vendosur pancetën që të thekrohet. Po. Jo, mund të themi këtë që për të bërë këtë burger çfarë na duhet? Për këtë burger na duhet përveç qoftes, na duhet pak dy fije bacon edhe djathi. Edhe djathi. Mirë. Këtë lloj bëni vetëm apo keni edhe me ndryshme me mund të bëjmë vetëm me djath, mund të bëjmë mund të jetë vetëm qoftja me po. Po. Me ose edhe me patate. Po, patatet i ka shoqëruese, do i shikojmë pastaj si do dalin në pjatë. Do shtojmë edhe domate qep që do i ketë sipër qoftes burger. Do jetë pra janë do jetë një goxha. Është e plot. E plot, po, është pjatë e plot edhe kjo. Duke shoqëruar me një pije verë ose me një është shumë birë. Me ato kokteilit ose me birë. Me birë. Me birë shumë më shumë. Është një pjatë e mjaftueshme, është një pjatë e mjaftueshme. Mirë, shumë bukur. Tani bëhemi gati të shtojmë fasulën. Do shtojmë dhe fasulet e zjera. Po. Ne ngrejmë pak dorën kështu që të duken dhe fasulet. Fasulet e zjera më parë. Ju mësuat që t'i bëjmë fasulet vetëm të zjera, e si që gatuajmë ne me qepën me sacën. Kjo është një lloj tjetër që mund... Por kjo është një mënyrë tjetër shumë... Shumë fantastike për t'i gatuar. Shumë e mirë, vërtet. Po unë do të doja t'a provoja njerë. Nuk nga shkon në mëndje për shumë. Dhe s'ka si t'i nga shkoj, sepse këto janë receta nuk janë tonat, që të nashkoj në mëndje për shumë që të bëjmë një fasule me mishë të grirë, me qepën, me karotë, me speca. Aroma shumë mirë. Për pak do jetë gati. Për pak do jetë gati. E merë këllu të më. Bëjmë një gati për majdanozi, ndërko... Shumë mirë. Për të recetën... Mund të ndohë që të kemi... Dhe në nevojitët në edhe... dy bukë.
të thekur? Po, e thekur, sigurisht. Bukët me hudër, që përgatisim me gjallë me hudër. E përdojnë shpesh të bukën, a? Po, po. Shumë e pëlqyrën. Në pjatat të ndryshme? Shumë e pëlqyrën nga klientët. Vendosim të zgare që teket. Ndërko qofte është përgati? Po, vendosim burgerit baconin. Po, që e kemi kaluar dhe këtë në zgarë. Në zgarë, po është të kruar. Vendosim të copet e djathit. Vash a vash, bëhemi gati, ta servirim në pjatë. Gjithashtu të kryojmë edhe bukën e burgerit. Në nevojitet një gjithë e salatë. Nuk vjetë në tosë, jo, në farë. Ska nevoj në zgarë këtu, shumë mirë. Dhe shikom tani edhe pjesën tjetër, pjesën e ftohtë. Plotësuse. Plotësuse. Dhe e tani kemi përdojrë vëtën. Qepa është e pa përpunuar? E pa përpunuar. Shumë është direktë. Dhe shikojmë vetë. Po. Dhe duen tre datë qepe. Se është një pjatë që mund të përgatitet në shpi shumë mirë. Pa tjetër, nuk asë një problemi. Edhe një qokë se s'kemi zgarë në një tiganë pa ndyrë, mund të vendosëm, apo jo? Sigurisht, e duen rolin më së mirë. Një fetë hollë domate. Bukur. Një edhe buka gati. Edhe buka gati. Vendosim tu. Toj, vendosim si për kësajt. Ndërko që edhe këto të krojnë, në djathi shkrinë, ne bëjmë gati. Dhe lujmë pjesën e brëndës. Dhe ajo buka e tekur është për këta, apo është për pjatën e parë? Jo, është për pjatën e parë. Kjo ka bukën e vetë. Kjo kemi majonez, apo ja? Po, majonez. Kemi shtuar këtu dhe një gjete salatë, domatën, edhe qepën. Edhe qepën, po. Tani, sa po tjetë gati, e me ndosim një, me kalujem pak sipër. E heqim. Pak në furë, pak. Sa të filloj të... Po, që të shkri gjatë sipër, edhe jetë gati. Se mos i të shishme, shumë shishme. Shumë shishme. Dhe kemi patatët e skuqyra. Po. Që e shëqyrojnë të pjatë. Të pjatë duen edhe patatët. Po. Vendosim salcën. Nërë më sëtjene. Salcën. Në të shmenë e fare me këto salcën, me këto patatët. Salcën barbecue. A, kjo këtu, a? Po. Êshtë pikante? Nuk është shumë pikante. Nërkoj që... Edhe kjo. Një minutë që të... Ja se dy përmës. Ndosim të sipër. Burger është gati për servire. Me të në vërtetën dhe ne jemi gati për të ngërën. Kjo është gati dhe ne? Kjo bëftë mirë. Me më rekundushme. E shëqojme një gotë birë? Sigurisht, një gotë madhe birë. Gotë madhe. Dhe burger është i madhe. Shumë e bukur. Një gjë fantastike fare. Më të shojmë në grafik? Ndërsa ne po e shiojmë pak. Jo bëf mirë. Thejemi për sëri me. Tani do kalem të pjatët tjetër, apo jo? Pjatët, po. Nërkoj që kjo është gati, kemi vëdhëm për të shtuar pak majdanoz. Po, dhe me thënë, kemi përgati, është përgatitur qepa, karota, speci, jeshil, mishi, dhe shua me verën. Me birën, jo. Me falni, me birën, se imi mësua që shua me verën. Ndaj thashë është. Dhe kemi gati. Po. Kemi shtuar fasulet. Po, shtuar fasulet, në fund fare majdanozin. Po, në fund majdanozin. Edhe është gati. Tani, pjatë... Shijet janë të mërkullushme, me thëmë vërdejtën. Edhe nuk përdurojmë, si tu ashtë atë përfundosh për ti shijuar. Ne nga suam pak, që është e vërdejta. Një bëthë mirë. A i nga suimin a bëri më keqë,
sepse nuk përdojmë do të që të nështoj situasht në api oreksi. Sigurisht. Mirë. Edhe pak nga qepët. Pak nga qepët, sigurisht. Dhe masa që ndronë kështu si qështë, a? Po. Në tisim edhe pak bukët. Kemi thekur dhe bukën? Po, që në nevojitet për. Po, e kemi lyve bukën me gjallë të përpunuar. Po, gjallë me hudrë. Me hudrë dhe erëza më duk, apo jo? Me kryt piper. Kryt piper. Tani? Kjo është dhe me tënë. Po. E shkoni se e tjeshtë. Shumë, shumë e tjeshtë. Një është një pjatë meksikane, që është përgatitur, e thamë, në disa herë madje, me qepën, me karotën, o, hudër nuk pashëm këtu. A përdovet hudër këtu? Jo. Jo, sepse hudra është prezente në pjatë atuaj, apo jo? Hudër kemi përdovet të orizi, orizi ka pak hudër. Bravo, mirë. Da ne të kështojmë edhe një lukë salcë kosi. Po. Atër edhe pak... I vendosim pak... Salca? Salcë kosi. Po. Sa për ta zbutur? Salcat janë primare tu. Po. Të bardha, të kuqe, të verdha, jeshile, me avokado, ë? Gjitha salcë, gjitha dojtë salcëve. Ato bëjnë dhe... Vendosim edhe... Të reqen dhe hapje në oreksit. Edhe dy buket. O. Edhe shgatën. Edhe kemi edhe dhe qep të njoma. Qep njoma, pak qep njoma sipër. Një edhe pjata tjetër, që quhet? Chili con carne. Po. Mirë, në regull. Dhe kjo pjatë që është hynë në pjatë kërësore, apo jo? Po, sigurisht, pjatë kërësore, është pjatë e bolshme. Është e plot, pjatë mishi. Mishi që nga orizi. E përbërës të tjerë. E plus edhe fetat e bukës me gjalpin në të vendosura në zgarë. Apo dhe salca e kosit e përgatitur, duke shtuar ati dhe qepën e njom. Ne e shohim të pjatë në grafik dhe gjithashtu përshëndesim dhe i urojmë pun të mbarë Adit edhe shefit e një legjit. Po, sigurisht e kënaqësi gatuanim sot bashkë. Po, falinderit. Dhe i urojmë shumë suksese një pasionanti të kuzhinës, Adit, këtu në Serendivir. Miru pafshim së bashku dhe do të shihemi përsëri nesër. Mos harroni të na ndiqni në Report TV.